është arrestuar mëngjesin e ditës së sotme shtetasi Ardian Çapja, 53 vjeçar banues në Elbasan dhe ndërkaq është shpallur në kërkim shtetasi tjetër Florian Çapja, 40 vjeçar gjithashtu banues në Elbasan. Sipas njoftimit të forcave të policisë, Çapja dyshohet si një nga autorët e një vrasjeje të dyfishtë të ndodhur në vitin 2012. Ndalimi i 53 vjeqarit dhe shpalja në kërkime 20 vjeqarit u bë për veprat penale vrasje në rethanat të tjera cilësuese kryer në bashkëpunim dhe armëmbajtje mbajtje paleje. Këta shtetas në vitin 2012 dyshojt se në bashkëpunim edhe me shtetas të tjerë kanë vrar me armë zjari shtetasit Gentian Beqiri dhe Nezir Beqirit cilët ishin bab dhe birë për medie mëtej policia e shtetit. Gjëtë operacionit në banesën e shtetasit Ardian Qarqë Çak qapja, policia ka gjetur dhe ka sekwestruar në cilësin e provës materiale një armë zjarë i Kalashnikov. Operacioni, si që thamë edhe më herët, është kryer gjatë mëngjesit dhe dhe sësot sotme. Ardian Qapja, si është kryer edhe më herët një atentat me snajper nga i cili ka mundur që të shpëtoj. <të>